Këtu kam me falemendru krejt jetën, se i kena pas të sene, se ka kallzu edhe një anë tjetër, se ke të kalu me krejt bigun me qëlli. Edhe kish thonë baba vet, o Ludrim, unë të njëmër pak ma tegësh, ka ke puna veç krejt bigun. Ja u bu meme, tash u bu meme të dua. O bre ludo, o bre ludo. Ja, kjo e imiton labin kur kesh mirë. Lorë. Ej, Benit. U budo, u budo. Se mi korë, mi po dy komë shkojnë. Hajde këcem ballën. Hajde ta Hajde këna. Hajde këna. Ja, ma qa? Hajde në këto. E që shok ja? Ja, kështë s'di. E, që shto me ditë, kejt digën me shumë cykisha. Dridhe hidhe shamin me lezet. Po nëse po ka shku me lopë, Valla e kom këtyu me lopë bëllim. Hej, të marrë lopën, opa. E bukur është marja. Kur kërkën. e, a po ishe marrë një lopë? Po kur ju kam marrë për pogonishte, A keni ka thënë humbra se na lopë? dim. Jo nuk mund të jetë. Vetëm rastësi. Okej. Jena bukur, bukur. I'm a Barbie girl. Jo. I'm a business girl in a business world. So amazing. It's fascinating. Nitës ja ka marrë borxh gjithmonë këtë. Nita, kjo më duhet. Faleminderit Nita dhe Aurora që ekzistoni. Ups. Business World. Më ka ikë zëri, që t'i bëjë unë këtij zëri tim. Besoj se ka ardhë koha për të pirë një manati. Pak dobësim. Dhe për ta kthy pak zërin, se kishte edhe përmbajtje të mjaltit manati, kështu e lexova nuk. Labit i ka ardhë koha, nesër në prime. Goditja për Labin dhe Labi jashtë kësaj shpisë. Në fundjavë, koha e Ludos, që prapë po merret me shpifje për mua. Unë s'e kuptoj këta tjerë që kanë me mu, që po bëjnë debate me mu. Unë s'po ju shkoj fare për mbrapa këtyre tjerëve. As nuk e kam hallin te këta tjerët. Unë hallin e kam ta pastroj Labin, dhe pastaj t'i bëj një pastrim Ludos. Edhe mi jemi në rregull për këtë Big Brother. Me ata tjerët, qoftë me Yger, qoftë me Dit, qoftë me Nit, me Auror, me Klod, me Leon, me Lon. Unë s'e di pse po më vijnë mbrapa prap. Po më bëjnë kot, debat, unë nuk merrem me ata, nuk po ju shkoj mbrapa. Fare që t'i kap për një gjë. Zero, nuk kam interes të merrem me ata. Që kisha për ata e thash, gjitha i kam thënë. Ose Beni akoma merret me mu. Moj Beni, ne kena mbyll kapakin qet njëra tjetrën. S'ka pse të merret me mu me muhabetet e vjetra. Kot. Kapaku im është Labi dhe Ludo. Labi kryet kësaj jave, dhe nesër. Dhe nesër në prime. Ndërsa Ludo në fundjavë dhe mundësisht javës tjetër. Mm, mm, mashallah. Okej, flokët e flokët. S'muj. Çka kena me hangër? Makarona. Jena mrena. Grazie. Jena mrena në big. A mundesh? Qa? Kur do të lirohesh, më thamë unë jam i lirë. Po të ham buk. Na pushojnë buka një sekund. Që do bëni palestër? Që e ke liku bukën? Wow, që të duhen e. Merre. Që ku e ke, merre. Mos ma merr Auror. Grazie. No, no, është e... No, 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 stop. Okej. Se ku më hongër ma herët. Unë do pres të Kjo nuk është e ftohtë madhe. pak edhe do ta ha me Ma dorë. e vogël, ha, që? Qe, perfekt. Se pastiça është e mirë kur është e ftohtë. Realisht, po. Pa, e fol ma sa ne jam a pjatën, të lutem. O, u prish pak kusho. Jena mrena Se kështu si pasta është ajo. Hyger. Pse pyet Ludo, ha? Po provoj një. Po, hala si fëmija këqi. Po fiks. Quale vuoi, amo? Quale vuoi? Quel pezzo là, sopra. Questo? Sì. Ok. Ua, sa e bukur kjo. No, mirë ka ndalë. Po më duket mirë. Të lumë shëndur të. Sa Besoj që litra janë... ujë, ke- si ujë, latte keni hedhur tek Besoj këto? që e ka ba hygerta. S'jam përzi. Me këta fëmina e themi. Qa që janë? Ë, Në kuptimin e shoh me sy sa Ah, okej. duhet. Nuk e bëj asnjëherë me me masë. Amo këto, e dishte? A do ma shumë? Ja, A do me në që e pjesë? Ujë. Dhe tu, Lascia sta. aiuto. Shqyqyr që, që jam Do unë në marrësh kuzhinë, pastiqe? e jo... Ajo. Veç pak. Kush është, sa pjata mungojnë? Du me provu shijen se me sy s'po më... S'di pse Hiqja të koren. zanat, o jam shumë i keq që Po ju hiqja koren, më hiqja koren, ma jep mua koren. E dënë ti të madha të maro? Dëgjoj, hiqja koren lart. E dënë ti këta të maro, se po pesa do tjetrën. Okej. Ama qëta mu, qëta, bravo. Faleminderit. Që e bëse veç prehet, heke që shto. Se ki din sa e të mërshëm jam kështu. Po është e mirë, po si fëmijë keq, valla. Merë shpejt. Unë e ha kështu këtë. Kur tu pyesin italian shumë në Zvicër se i kam kam shumë italian. E ke qitë kryp. Ne makaronave dhe kësaj. Po si kam hedhur Sa pjata shumë se- mungojnë? Sa keti aty janë pjata. Ej, mu shumë Ka, pak, ka se është tava tjetër. Po, haje, po te... Faleminderit. Shumë është kjo për mua. Ajtë, ajtë, se po, nëse nalë, nalë të kthej. Bëjnë da, bigë. Kush mungon? A ka pjatë, sa pjata janë aty që... Sa pjata keti aty jemi? Kështu që dhe ajo është. A, dhe kjo e jemja, Mori pra. vetëm ti mungon. Okej. S'ka njëri tjetër. U, është dhe Benita, edhe një pjatë. Ajo e kujt është? A, është pjata, ja ku është, po, merë. Viu ta marrë atë, ta sjellim këtu. Pret, sa, se ka... Daje copa, copa, Po, kush po do? pra sa ta pres. E, Amo, com, com'è? Amo? Com'è? Buono, vero? Mua. Sa ta pres? Se të niva dy herë e the. Jo, realisht ti e the në Ta tavolinë. ke shkon, Klod, nuk po të bëj presion, Alba. Jo, jo, ti ban presion, po s'ta qet. Që to për Aurorës, Benit? Valin syt. Jo, Aurora. E qka të thash unë, e? Ash, thash direkt. Nita, bjava gjuhën pak për të Nita. O, që ta ngë një peshe. Ju boft mirë. Lajmat që ba, pas këna hongër, kur më bik. Këto ndjek pak. Teze. Teze. Pesës në Gjakovë. Hygerta. Kjo u djeg pak. është djeg. Po sepse ajo ishte poshtë, Edhe mbasi u posh e para, e ngrita lart. Mi jep mua ato koret në fund, se vdes. Vetëm dua ta them diçka me rëndësi. Kjo recetë u bë shumë virale pas pandemisë, pas me shumë vështirë. Në fakt është receta qindra vjeçare e vjetër shqiptare. Arba, kjo super recetë që gjithë bota bën virale është recetë shqiptare e vjetër qindra vjeçare. Eja në dhomën e rrëfimeve. Edhe falni, po thjesht dua të shpreh me kënaqësi që një recetë e vjetër qindra vite shqiptare u bë virale në gjithë botën. Kështu që Eliona nuk kam diçka kundra jush. Thjesht e them me krenari një recetë të vjetër shqiptare. Okej Alba, e vlerësojnë edhe publikun. Ju baft mirë të tanëve. Prit ama, apo kjo copa është? Jo, realisht është pjata jeme, nëse nuk e ke problem, po ta qesh unë e prej këto. Jo, e nxjerr vetë unë, s'ka gjë, shko hati. Po jam të qenë tavolinë. Po ta marr unë një copë timen. Wow, Alba, e, realisht më vjen shumë keq, ama çdo gjë, çdo lloj gjëje ban edhe të ushqimi. Pasha Zotin e madh je ba njeriu ma i bezdishëm që kam taku në jetë teme. O Klodi! Ta them me plot sinqeritetin e fjalës. Po shkoj te dhoma e rrëfimeve me pjatë. Prandaj. Eja në dhomën e rrëfimeve. Po Zot na rujt. Ajt pasha të Zot hiq mu. Hiq mu. Fmi. O Zot. Ama krypen të lutem? Gjatën shmajt një pas. Ska kot keqe edhe me me punë. Këta thash me pas thash gru afër, du të një 20 psikologa me pas afër. Çdo ditë kanë një. Bodyguarda. O sa. Ua, veshët tona. Që sa kështu? Mungon. Hyki të lumshin Sa, nuk ka duart. mirë vetë një qitë masanej? No, kur pasta me i hedh kryp masanej. Sa është di... a- E qita veç pak. Nuk ka mirë masanej. Si të janë tu, për Pse po thosh nuk ka mira? Krim. Quhet krim. Cringe? Krim. Du, më e du! Harakiri! Hajde kjo do. Fojnë majstor. Wow! Hidhni në pishinë. Sarte! Kur gjohet Jeto malolo Më do shpirti jam Shka të të shetësa O dhe ma të duam. Ta përshëndes amore me këtë këngën. Shkojmë Unë po shoh sytë e tu Sytë e tu, me sytë e tu Lutem falë që ke nga mu Për të madhin Zot edhe nëse të kare tu Do të fali se të du Wow! Shkoj Hara kiri kiri boj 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 Se du të time Dhe se ti sëm do njësoj Mania ke paranoja i me kjo dashni Vaj ma, më sinal, më sinal. Zemër për ty, për ty Hara kiri kiri boj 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 Dhe jetën time nëse ti sëm do njësoj. Mania ke paranoja i me kjo dashni Kur e dore Amore, të përshëndes. Deri dhe ke ti e ki El shumë amor. Sardi Dejzo Qytë qam. Sorry, ama. Sardi. E përshëndesim Sardin. Se gati baby, baby, mu po ma dën shpirti Sytë e tu Bashkëpunoj me ta Edhe nëse t'ka ratu Ta fali se të du. Më lëndu. Unë për ty. Hara, kiri, kiri, buj, buj, buj. Nëse jetën time, nëse ti s'e do njësoj. Maniake paranoja ime kjo dashni. E kam bërë një video kur doli kjo kënga e publikoj Sardi direkt. Ty hara kiri Po si mos ta kiri boj boj boj. 5 vitesh, 4. Stunë ti nëse ti s'më do njësoj. Maniake Playlista janë në kërë. ime kjo dashni. Hajtë se keme ngu kush. Nesër. Jo, jo, kem, kem me ngu. Ah, okej. Grazie dashni. Faleminderit fratello. Thank you, vllai madh. Nuk nalet, s'nalet. Sordi syt, Une për ty, please. hara, kiri, kiri, vuj, vuj, vuj. Boj, boj, boj. Jo, me krahët e mia ty do bëja. Syt kur ti shoh, unë i hanoj tana. Selçe. Po, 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 po. E dini që Po sa herë kam ngu. Sorte që janë. Che bello. Musica. A sytë e ti, amo vetën se Nuk është ky. Kishte rënë ta shumë Çfarë është kjo? Kjo është një dedikim apo? Pranon, po fytyra Nuk është ja, ne flasim për tjetër atëherë. Realisht këta deshta. Ne po. Kishte frikë në sytë e ti Ama vetën se largon Dashuri, E fytyra saj e Vllai ma Sordi Mneri. Tregonin atë që ajo s'tregon E njohu kur ishte e tonë Amo s'ke Ja vodi se Mirë, mirë. Ja ktheu botën në një gogël E më pas e rrotulloi pa u ndal Nga frika lindi dashuria Jo, ma shumë se di. Sa net lutma. Kanë? Orta ka bo shërgi duda rrejma që to. Zi sa net u kom pa ty. Oh, Please, shumë vllai shumë madh. mirë. Shumë, shumë. Të ti, o na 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 na. Kishte rënë në dashuri, por ajo nuk e pranon. E fytyra saj e bukur, sytë e saj të lumtur. E tregonin atë që ajo s'tregon Frikë nga sytë e ti, amo vetën se pranon. Kishte rënë në dashuri, por ajo nuk e pranon. E fytyra saj e lumtur, sytë e saj të lumtur. E tregonin atë që ajo s'tregon Oh, this gets... Klod! Havana! I'm not screaming, no, la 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 I feel like ooh la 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 Yeah, I love it when you Nëse baza melodike. Señorita, I wish I could pretend that I didn't meet ya Po. But every touch is ooh la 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 E tregonin atë që ajo s'tregon Hajde vllai më. Ua, qa këngë Si ka i ne jemi një, DJ Balun, apo jo? Harajtana. Se s'pe di që ka emrin këngë. Adrian Bujupi 991 Adrian Bujupi ai? Ua, Bravo! Po edhe filmat e mia. Me çfarë fytyre guxon me dal para meje Po, kush e lypi, më tha? Do zemra duron feje Po hajde feje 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 Luj e luj me mu Mos ke faj se unë të du Feje Feje Luj e luj me mu Mos ke faj se unë të du E mbaj një sy mbyll, jo, jo, ti s'ke gabu Lejna la pa thonë se du me të lëndu Lot e mia s'nalon të piku. Ma nej thuj të dua se të du du. Oh, Jo s'ko ka. Doj këngë. Na e thum të dua se të du du. Vllai ma t'lutna sanet, t'lutna shumë. Na e thum të dua se të du du. Theje, o ti theje. Luje, luj me mu, o s'ke faj se unë të du. Theje, o ti theje. Luje, luj me mu, o s'ke luj se unë të du. Oh, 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 oh. Si natyre guxon me doj para meje Ma kthe kohën që ta dash o ti ktheje Na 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 feje Ti e pa feje Feje O ti feje Luje, luj me mu O ti luj se unë të du Feje O ti feje Luje, luj me mu O ti luj se unë të du Feje Vllai ma sanet. Sanet lutna. Hanën, pyete hanën. Ti feje Të ma kohën Ka vllai ma dhe. Konga Dolces! Na, që kjo është shumë. Oh, yes. Mbarim Ndoshta që të të me të për ne Dhe na ikte pa vazhdim Na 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 Do të gjeni ne Ne të dy ishim ata që jetën nuk e dhëm askujt Ne të dy e meritonim vet. Nuk e di edhe njësoj edhe për ty kjo që ndjeku Përgjigjen nuk e gjen Am ke menu, am ke haru Am ke lon anash vetëm mu Am ke udhëtu si mu najher Me pinoj got e nuk e mbaj dot Am ke menu, am ke haru Të myta, do të vdesim për ty. Është vetëm mu Si kushta ne të dy ka bash Mos jemi bash, mos jemi bash Vllai ma orta ka bu. Zemër time unë Çdo moment Dhe ndjej si kur kohë do jani E shoh vetën time për ty sa shumë bastare Të shoh ty si më doje ti Ne të dy ishim ata që jetë Ne të dy e meritonim Po të shkoj dhe në fund konga. Çka? Gjithmonë nuk gjej Am ke menu, am ke haru Am ke haru anash vetëm mu Am do dhe ty si mu najher Me pinoj got e mos e mbaj dot Am ke menu, am ke haru Am ke lon anash vetëm mu. Në mendimet e mia Edhe nga jo dashnia Që kena jetu bashk Flori, Angelina, love you. Oh my God. A jam këtu të u mytë në dhomë, me ujë, në qka? Unë e di, e ti e din. I pat marrë ujë sa vjetë. I pat marrë ujë sa vjetë. Qa ka i ka Ti e gjithçka unë doja Ti e gjithçka unë doja Mu e ti se ha, në të dyja kështu të ke qajtë. Amore mio, unë të dua fort, të përqafoj. Hug you so much. Tim kelon Jetën tënde po vazhdon E me nu E unë vazhdoj pyes E unë vazhdoj të pyes A dalim nesër Si në një kohë tjetër A një dhe më qesej Zoj që si sot Po ke ma të nesër Do më shtojë jetën Kënga ime dobët Pika ime e fortë Ti e gjithçka unë doja Se ti e gjithçka unë doja Se ti e gjithçka unë doja Baby Ka shansë me një të pjesë. Yes! Qa lypet e? Sanet. Saned, kush qa bënaj? Sanet. Bashkis. Me dhe dituer. Dhe ditu. Pasasë në vena. Pasasë në snu. Pasasë në vena. Ti e gjithçka unë doja Ti e gjithçka unë doja Se ti e gjithçka unë doja Baby Pika ime do Pika ime do Ti e gjithçka unë doja Ti e gjithçka unë doja Se ti e gjithçka unë doja Baby I love you. Po drema të Elife që konga. E kom një para të dite I ka huplu, ju ka huplu loja. Dhe bora ngri qytetit Asku nuk shko njeri E ci rrugëve i vetëm A? Po me në Spotify, o vlla. Të vazhdon E ti me mua nuk je E pranoj se vështirë e kam Që ku shkove e mua më le E pranoj se vështirë e kam Që ku shkove e mua më le E di se dimri do të kalon Dhe netët e ngrohta do të vin Tjetër vajzë zemrën ma gëzon Tjetër vajzë dorën do të pashtrin E di se dimri do të kalon Dhe ditët e ngrohta do të vin Tjetër vajzë zemrën ma gëzon Tjetër vajzë dorën do të mashtrin Oh. In your... I njoh lojrat e tua Shikimin tënd mirë e di Të dua Dhe kur përmend dashuri Do të kthehesh Përsëri E di më dhe Ja, ja, publiku e ka po që të S'do t'jem në shtëpi E di se dimri do të kalon Dhe ditët e ngrota do të vin Tjetër vajzë zemrën ma gëzon Tjetër vajzë dorën do të ma shtrin E di se bigu do të kalon Dhe netët e ngrota do të vin Tjetër vajzë zemrën ma gëzon Tjetër vajzë dorën do të ma shtrin Tjetër vajzë zemrën ma gëzon Faleminderit vllai i madh. Melodia shumë e mirë. Deep. Ardi. Qëtu u pa të therë Benita, tu menu që është Endri. Ardi. Ardi! Çka? Nana. Tjetër kanë, mos tani, mos tani. Mos tani, Shumë tjetër kanë, mos tani, mos tani. Tashme. Mos tani. Mos tani ty mirë jam, mirë jam Edhe kur shkon me tjetër kanë Mos tani, mos tani Jo më besa e ma Mos tani ty mirë jam, mirë jam Edhe kur shkon me tjetër kanë Mos tani, mos tani Jo më besa e ma Vallai s'di çfarë po menojnë. Mos tani ty Oh, Aurora. Qa kja? O, të du shumë! Cila kanë? Nuk i mbala, Me Elgitin. nuk i ndala. Ama shkojt dhe në këtë. Qa, për shetë se di. Lunder! S'di me bo bre që cen. Qa u kona Fortnite move, a? Ha? Po se di. Si sa në tu bo pa ty, tu me dit dhe s'du me dit, A ke dalti me njëri, se më than, e lotët jo mo nuk i nala. E lotët jo mo nuk i nala, nuk i nala. Si sa në tu bom pa ti, du me dit, veç du me dit. A ke dal ti me njeri se than E lotët jo mo nuk i nala. E lotët jo mo nuk i nala. Nuk i nala. Nuk i nala. Sa i ka nërë si të shoh Mos u kthe të më thuash të gjë Se ndoshta një ditë Do jesh më mirë Me tjetër njeri Sa herë përmendet emri jot Unë gënjej E rruj ka i herë. Se nuk ka më vlerë Sa herë me bie kthehet Pak më pak më vret Po të ruaj fare. Se ti më nuk je, nuk je Sa në tu bon pa ty Du me dit veç du me dit A ke dal ti me njëri Se më than E lotët jo mo nuk i nala E lotët jo mo nuk i nala Nuk i nala Vllai i madh që i ki senet me lëshu Dafina Zeqirin. Du me dit veç du me Vllai i madh e dit A meriton. ke dal ti me njëri Se më than E lotët jo mo nuk i nala Vllai i madh të dua shumë. Lotët jo mo nuk i nala Nuk i nala Pa të me bo Dafina. Të lutem vllai i madh. Nuk i nala Po, më tranove vllai i madh me kësi muzika. Janë për strateg këto. No, që të kojmë shumë e kom bu jashtë. Edhe dalë në balkon të shtëpia jam. Çto që ta qitë në atë natë? Apo jo? Farë kongë. Zi, bro, unë hiki shumë për emocione. I'm not emotional. I don't like emotions. Bro. Po beson më duhet shumë po tani s'ke çka. Jo, ka janë të mira. Ku jemi me njerëzit të afra, më ndojnë biznes, biznes gjithmonë hik. E kam kënu live ose Yes. Kur su dalë? E pse su dal? Më thonë Spotify nuk e gjen. Po që YouTube. FIFA. Në shpet e Liberta. Qa në ti Liberta edhe neve. Liberta dhe në herë në i darkë. Edhe neve, edhe unë. Po po edhe do që vjen iman ku harmonia që shtë. Do që anë papëm që në sjellë. Hajde vllai ma pak ma gjallë. Ma gjallë vllai ma, ma gjallë. Ma gjallë vllai dhe madh. Ata po na Ai, regjia, Allah ja të u lutem. hypa ma. Please. Vllai, vllai madh ndreqe pak, bëne pak bum bum. No, no, basta, vllai madh lere me kaq. Dum dum. Valla na ka myq tash. Kjo s'ke as peshk as mish. Nga thove ke ludo. Flopi katunet. Ludolli normalisht edhe ty duhet me ta plotësu një dëshirë. Po Po s'ke menoj, e burr kjo Belini, ka unë burr te pse shtini jo, mërzi. njon, Tu një katili të zë nojzit. Mos e vi vllai madh. Noizet. Malet e Dibrës, Noizit. Duhet me çfarë më ndalë Patilët e të nojzit. Noizit, alo asnjëherë se kanë shkruar. Ai bja që u krya. po gete kryti. Ballke. Ose ata. S'di me ta bo, se m'je marrë. Vllai madh, ta faleminderit shpirt. Ose një me Flori, me Getin dhe ata Bruno. Të më shak ka me mre. Dererere. Kjasi. Qa jo kong. Vllai madh, Pas ty nga unë fluturoje. Dhe manar, me t'pas ty ngat, unë fluturoj edhe malar. I dehur jam Këmbët s'ma mbaj e e jam i deun me raki. Gjeta mu. Bambi, Bambi. Edhe ajo është e mirë. A t'ka mungu ndjenja ime ndoshta. Na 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 ndoshta. A t'merr malli për mu ndoshta. Këtë këngën ma ka nis. Të vije ti me mu ndoshta me mu. Hajde, Shanghai, hajde, Singapore, hajde, me mu, hajde, ej. Na, na, na. Mos ja nisi. Gjithë jetën me mu. Ah. Në gjatë 20 vjetë. Edhe një lik jashtë. Që sa? Që sa vjetë ose? Ai normal. Që 20 vjetë, po? Geti, do. Më të shpoj këngën. Geti, Të shpoj zemrën. Geto Gjizi që dhimbje shkakton të në të Gjizi qytet të të ose të kanë shu. Baba është i fuar. Pesyve tu e Benita. E janë në dhomën rrëfimeve. E janë në dhomën e rrëfimeve. Vllai madh. Vllai madh, nuk po na sen, ja pa një po për vetën teme. Honën se ajo e din. Këtë O shumë janë të udhim koto. Që se pesi zbris në shkallën dje. Qa që rëndë? O shumë po të të shkallën. Unë e di që atë dhimbje është, është e tmerrshme. E di jam, më e di. Nuk është si këpë zbrisim atë. E ke para ato që i fëmijët e zbrisim kështu. U mbajta. Parë kështu më trenat. Kush? Se në Itali kena këto gjeste, tip, tip, ku flasim. Ja qohesh leviz, ban, dur, kështu, italian të ka. Para menoj për të shumë shta karaktera. No, no, va, vatino, Jo, va. një italian me debatu për kështu pa leviz nuk ka asnjë shans. Jo e kem vrejt. Edhe shqiptari debaton me Amo, duar. amo, italian. Kush më i debaton me duar? Si në Itali jo, si në Itali jo, amo. Edhe ne kemi me dorë, po. Do të ne shpjegojmë me dorë. A, e ke po. E, e, Si kështu rrugor. Kjo është ke katë së di, qa dën, qa thu. Au. Ma che sta di? Ma che sta di? Au, Ma che amo. dici? Amo, li mortacci tua, Leonardo au. da Vinci. Mirë mrama, mirë mrama, i zoti shpise. Mirë mrama, mirë mrama, i zoti shpise. A ke buk, a ke buk o me në dhane. A ke buk, a ke buk o me në dhane. Po kam buk, Shazami. po kam buk Një o këngë në me 1900-s ta gjën Biondua. Po Po, po, me herë, me herë, me herë. Ariana Grande, na të më tak mu? You, you love it how I move you. Love it how I touch you, my one. Healing cause when we're done, you believe God is a... God is a man. Për një gjë jam e sigur. Që sot kushtrimi do e kalli. Do bëj batuta dhe as do ja kuptojnë në darkën Way e too much of my energy. I look down and the whole room spinning. You take, I can just wait. Dun, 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 overcomplicate. People tell me to medicate. Feel my back running, trying to say running. How do I know this? Kjo bro është Just keep breathing, I'm breathing, I'm breathing, I'm breathing. You know I gotta keep, I keep on breathing. Just keep breathing, I'm breathing, I'm breathing, I'm breathing. You know I gotta keep, I keep on breathing. Ooh, Ooh edhe këto e kënon. Right now I'm in a state of mind. Ah, na, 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 all the time. Ain't got no tears left to cry. So I'm picking it up, picking it up. I'm loving, I'm living, I'm picking it up, picking it up, picking. Oh yeah. Ariana. Jo, jo, s'po foli për fillim, po për për shtatë ma frek, që i kena vu pyetjet për një një tjetrin. Save your peace for another day. Ah, sa e bukur. Na, na, Save your. Peace for another day. S'em kur ka. Sa mirë të shoj që shtë. Po s'bë me ne kështu. zë. Po, e pra. Shumë punë kjo, vlla. Oh, Edhe unë, ja. Sa zgjatemi kështu? Cilën? Mërbac. Jo, jo, e keni kështu. A i vetmi vend ku ju thojnë edhe grave burrë janë të këta, në Deçan, në Gjakovë. Marë burrë. Qysh be burrë? Edhe Aurorës një ditë i kom thonë burrë më do. O, veç më thuj birë. A, që të kurrë se kom pas. O birë. Edhe shumë Ma be mërzi e birë. kam. Ma be birë. Birim. Ti me që e kemi që kur... Me qarkullu, a? Ma shumë me situata. Me dinamika. Edhe me dinamika. Që fi ndryshon dita ditës dinamika. Ku, ku. Amo definitivisht mu në animi tepër më në dheza. Po, për gjakuzi një është e sigurt. Kur s'nalna? Për gjakuzi. So atje, shoh fjalë atje, hajde këtu. Zakonisht kur je nominim 2-3 herë futesh në gjakuzi. Me hek mollin. Së them se nashta s'më vjen. Që dje ma shumë për qata hina. Edhe maksimumi ti shton birrën. Po, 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 ka qenë, po, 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 I know. Ja, aty mbrapa. I know, I know, I know. Loçka. Sa unë? Që don, fal. Kena me dalë. Qa kë, qa zëri ka kur e bën këtë? A? Që don, fal. Na, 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 na. Just catchy feelings po bo moti Ko maru me vaktit, ko maru me vakt Na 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 se m'beson ti Kur e këndonte kur ishte brenda, këtë pjesën? Po e di. Cili ishte pjesa? Ha le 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 Kjo dashnia ka bo be bo be Kjo dashnia ka bo be bo be Kjo dashnia ka bo be Që nuk e mlen me ndje mo hiq kur gjo Ne kena bu një TikTok para se me hime që ta më shumë. Jo. Jo, jo, ti me mu, nuk dhe Po mbaj mend videon e fundit që pash që ishte te klipi që bi një makinë. Mm, ja. Cila këngë ishte? Që kjo më duket? Kjo? Po, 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 kjo o kone fundit. Ma si kova që vjen i a kova. A, le, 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 kjo dashnia ka bo be, bo be, kjo dashnia ka bo be, bo be, kjo dashnia ka bo be, që nuk e mlen më ndje, mo hiq kur gjo. Ti me mu, nuk dhe qa ki menu, unë mo ti kom kalu ka filma, jale, jale, jo, jo, ti me mu, nuk dhe qa ki menu, si meriton ndjenjat e mia. Jo mërzit, për që së më këtin zemër, jo mërzit. Oh my God. Ha, ha, jo. Hajt zemër, hajt zemër, hajt. Ja, ja, jo mërzit, për që së më këtin zemër, jo mërzit. Hajt zemër, hajt zemër, hajt. Ja, ja. Thirëm ti mu, thirëm. Po mungon, qështu nuk shkon. Thirëm ti mu, thirëm. Vet po nina, këto ndit me shira, sa të vështira. Në në, të në zhështira vetmia. A kullu bona ftoftësia. Se në vetmia e ria. Si errësira, jo mërzit, për që s'më këtin zemër, jo mërzit. Hajt zemër, hajt zemër, hajt. Ja, ja, jo mërzit, për që s'më këtin zemër, jo mërzit. Hajt zemër, hajt zemër, hajt. Bja kënu dhe bucit. Ah, o baby, baby, me qëllim të jom ka thire. Vesh me tani zonin e me më thonë fal pa hire. Se du me ti pa syt, në syt, në ti, o ka don, o ka don me myt. Nuk jena mo, nuk jena mo, nuk jena. Edhe nëse A e ke, a e ke pa atë ditë, Ti Lunde? kom dhoni milion, a mos sot, a? A ditë që kena një? Po, një ditë përpara jem taku me to se i kena bu të teshat e Egzoni. Po, jo, jo, ditë, a ditë. Jo, e di që i ka pas, e di që ka pas vesh, lokët i ka pas shumë të gata, po qysh u duk jo. Jo, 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 kushtren. Jo. Po, mëre, kushtra me Bejtin janë konë. këtë- Nashta jam konë, po si kum pas njonin. Po, ne kom po kushtren, kom folë me ta. Po, është zotën. Edhe bash momentin kur kom dashtën e me hi. E... Qa dhe ti? Buci. Po, ama na po folim për producentin ah, e saj. Po. Nova këngëtare. Daj, mos e talli me mua. Jo, Po ti kjo nuk fol. Jo, jo, ti me mu. Nuk dhe qa kime nu. Që që ka, ah. Jom drunk edhe s'um pori, ky kerr po vjen te ti, aj, aj, aj. Unë s'kom faj, Ah, jom drunk edhe s'um pori E fajin kjo raki, aj, aj, aj Unë s'kom faj, ah, ja, Mro kësaj dashnije Çdo sen pe bo me vedije, oh. Ah, e, në Bejtia Jam drunk edhe s'um pori Ky kerr po m'vjen te ti, aj, aj, aj Unë s'kom faj, ja, ja, jom drunk edhe s'um pori E fajin kjo raki, ja, ja, ja Unë s'kom faj, ja Ja, hung shan unë Ah, kjo dhe I hup Ja, bip, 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 kësaj dashnije Bip Baby, kur jam drunk edhe kyç jem ndez I wanna sing that song që ty t'prek Unë s'ka me kon knej, away, away Unë nuk s'ka me kon knej, away, away Baby, kur jam drunk edhe kyç jem ndez I wanna sing that song që ty t'prek Unë s'ka me kon knej, away, away Unë nuk s'ka me kon knej, away, away Mo jo e ka një këngë shumë të mirë. Mo jo? Ja, mo s'di. Cila është ajo? S'po më kujtohet prit. Ku ishe ti që të më thoje se jam gabim? Ku ishe ti kur nuk e ndjeja dot shpirtin tim? Ku isha unë që të më thoje se jam gabim? Ku ishe ti Kur nuk e ndjeja më shpirtin tim Pyes vetën ku isha unë Ku isha unë Kur dikush ty të donte ma shumë Pyes vetën ku isha unë Ku ishe ti Kur dikush ty të donte pa fund E akoma të du Flak po më del mu Zemra lot më pikon Ti më ke harru Sa më ke lëndu Se me tjetrin shkon E akoma të du Flak po më del mu Zemra lot më pikon Ti më ke harru Sa më ke lëndu Që me tjetrin shkon Ti nuk më flet, bëhesh se nuk më njeh, rrugës ti po kalon me tjerë, unë nga së da, pa ty zemra Në në të më rri, në në me ke harruar, jetën pa ty tërë, i vetëm si në ferr, ne të dy jemi t'huaj. Jetën pa ty tërë, i vetëm si në ferr, ne të dy jemi t'huaj. E akoma të du, flak po më del mu. Zemra lot më pikon, ti më ke harru, sa më ke lëndu. Që me tjetrin shkon, oh, oh. E akoma të du, flak po më del mu. Shyqyr ja ka nisë më nxej koha. Qit kongë pasna me knu, me knu, me ngut nesërmit nëse dal pi bigut. Ti nuk më sheh, nuk më njeh. Ka dalë me kushtrim gajret. Po kalon me. Sabri e ka selametin, o kushtrim. Ku po shkon Londrim? Po bre vallahi. Gjueti. Luje qyqeki, bone me bas, mos e bë veç për hajde, o luj. Dita tipike Belitës në shtëpi. Ti e din tri veç mos bë rrëmuj. Hajde o luj, luj, luj. E ka shumë. Luta, mund shma dhona për atë mos e kur ta pishte. Hajde o luj. Faleminderit shumë, të respektoj. Luj, luj, si e din ti veç mos bë rrëmuj. Hajde o luj, luj, luj. E ka shumë të madhe, e ka bo buj. Ajo po më shikon, bën like në TikTok, po të më follow. Ah, po të më follow. Po të më follow. E fatty boom boom when you burns that. E fatty boom boom when you burns that. Mos më lag më flok. boom boom when you burns that. Unë e kom mendu që ti nuk ke nevojë mua, dush me lujt, e vi duhet dalish vetë. Që kjo është pyetja ime, cilën ta kom dhënë. Cila është strategjia në vazhdim? Sigurisht që ti nuk tregon strategjinë. Edhe unë kum, unë e kum ditë menjëherë përgjigje. Strategjia nuk tregohet. Strategjia vetëm veprohet në kohën e duhur. E në rregull? Të asnjë pyetje banale, as keq vetëm të të ngrit ty. A, a mendon se do të fitosh bigun? Sepse unë e kum thënë, para një një jave, ta kum thënë ty, që ky ka para shumë publiku i tij. Edhe ka gjasa ky me fitu. I kum thënë Klodit, okej? Pse je në dyshim? Pse e çet pyetje? Hajde, pse pse je në dyshim me rastin e Labit për çështjen e fëmijës? Pse e çet pyetje? Pse përmenda pesë S'ka lidhje. Ne ta kuptoj. Pse nxeni sa? Pa nuk pata pesë pyetje, nuk pata. Po pse s'ke marrë ona pikë? Tash ty që ke po pse? Pse je spion? Po çata je, se ta tregova sot. Pse? Okej. E ka a a çu çfarë po takohet Klodi? Unë kam unë kam disa sende. A ke mirë? Po, unë ke Unë kam disa sende që unë e kam dëgju për ata. Ani të kallzoj bukur, të thonë strategji loje, të mbledh informacionet. Shumë mirë, okej. Pse je naiv? Po jo fakt. Sigurisht që jam naiv. Okay. Se për... Shko keq. A mendon se do je se jashtë ki tregu shembull? Pse shko keq? Unë mendoj po. Ani, a shko kjo po, pyetje keq? Pse je kaq i sigurt me këtë lojën që e luan? Shko kjo pyetje keq. Prit, a mendon se Bigu se Bigu të ka ndihmuar apo shkatërroi jo, por nuk i ke, nuk i dhon keq. Shko pyetje të keq. Prit, a këtu vetëm pak për të. Pse ta pyet? Pse kaq shumë chill? Pse humbe kohë shumë me femrat të Big? Shumë mirë ki bo. A vlerëson, a vlerëson Big Brother? Pse nuk, nuk ke qef debate? Këtë qëto se si banë. Çka ke mësu këto është edhe në Big Brother? Që unë tash, kjo është... E shko, Ta lutem. Veç këshyre, inteligjent njesë, bëll një budall, qështu, a tho, që, që të çka ke përgjigj Strategji loje, me morë informata, në rregull, pse e e pranove, po, se u kon gabim, po, po, po. a dhe këtu të çova, a mendon se jashtë ke tregu shembull? Po, u kry, në rregull, ko Po, hajtë, s'kam pranu unë ty shtu. Sa i keq është. A, A me shumë po të shijon loja, apo vetë kur për pas vetën Albën edhe Labën, që sa pa lidhje? A është loja origjinale jote ajo, ajo me tenxhere? Po, unë e di ku ka gjë se e ka pa, që e ka bo edhe gjesti, okej? Okay? Shumë pa lidhje. Tash, a, a më shumë ke qef me dal unë, a Labi? Shumë pa lidhje, dhe më thonë ki po dy muaj a qëndrove, a qënd, dy muaj s'kom qëndru, sepse një muaj na s'kena fol. Na kena fol kur ti nuk ja afru. A kupton? Na, na jena kon prishur me Albën. Ai ka qenë me mu kështu, luft. Ama, kur nuk më ka ranu në intervista. Kur, dhe më thënë, më ka përkra. A kupton? Dhe më thënë, Alba në do sendet përkra për me të vjell që mos me mos me mos me se ajo gjithmonë ka kujtu që i kemi njëjtë, se njerëzit kanë thonë ti e Labi, më thonë hajde. Menimet se i kena na nesër i kena pe Albës, edhe nuk e vlerësoj sot e një Hajde. E sanë si kena bo. Dy muaj e qëndroj, a tash unë, a i pajti me mua. I ka thonë krejtve. Dy muaj qëndroj me Albën, do të thonë kjo është gabim. A qenë gabim se tash vendos të i kthesh kundër. Ludo, pse po i ri larg treshi për sheshe apo çka frikson? A ekskurton që ne kemi strategji, ti ke strategji. Sa është qyre? Nëse ti rrin me një grup kundërshtar, ki pa Amerika me Rusin, po të një, a ja vjedh strategjinë, çka ka? Edhe unë pse rri, është çështja ime. Okej, aty ta vlerësoj. A kupton? Ka bën asgjë atë pikë, për të drejtë. Të të kam bën asgjë. Ka bën asgjë. Tash besoj që e ke kuptu. Po. Labi, sa e sheh veten të rrezikuar nga ky nominim sepse të kemi pa shumë të frikësuar dhe tu i jep zor pa dal. Të kemi pa, ky vetëm do të më qit pyetje, jo mu. Sigurisht që çdo kush Çka? Qy të përgjigje? Tash. Po ajo mrama motrës tonë s'disha çka me thonë, se për i me nuk e di ku ka bo gabim, penalizim. E unë i kam pyetjet. Ani të faleminderoj, po me të vërtet, me të vërtet, hin e mendova, mendova, po s'më biki kurse në men ku e ka penalizu vetë për me dal jashtë. E tash, e vazhdojmë, vlerave. Si kam pyetjet katër me thonë. Ama penalizimi, mundesh me thonë se nashta të kisha bo të nominime tjetër, se isha nesër të janë nominim. A po shkojmë? E, nesër nominim. Sa do me thonë që mënyra të nominuarit dobëson si lojtar? Jo, qofse ti... Jo, jo, po, po, thuj. Po jo, qofse... Se publiku shumë të vlerëson, në qitë pikë lojës kanë e nominon ti. E që aty jam të bone gabime. Jam të bo gabim. Që ato e sheh publiku ti, Ja, për këtë javë s'ka bo gabime, besoj. Unë po të Me kop lojën, në Ja, qitë pikë të A dhe lojës. për shka, se unë e, të nominimet i baj një gabim, ata që të pyetje shumë interesant, sepse nominoj si pas, e, si pas, e, e, do më thonë si pas Emocionit debatër, lojës. debatër se i kam Po. pas. E jo si pas E, jo. logjike. Jo, te dhe që kjo është emocion që i thu Që këtina aty me të gabim, emocion. po që aty bëj gabim. Amo tjetër kun, jo, po që ajo më thash, se nominimet nuk i baj korrekt. Aty, me të vërtet, e kam bo asgjë. E që ajo nështë të më penalizon. A, por në tjetër të hane, tash kam i bo nominimet shumë edhe kam mendu nashta gjysë diti se qysh më ja bo. Kur se kam mendu? Nominimet i kam bo qatë ditë se jam qu, qatë moment kam shku i kam bo qaty. Shumë gabim. Shumë gabim. Edhe ty nashta që ajo të penalizon. Edhe mua krejt. Kre se cile, normal publika, e, unë e për vetën tem. Se ti vetë vetiu e qon, i qon do lojtarë që mendon që janë të forta, e qon vetë finale. jashtë publik, E unë e mshere kom besoj bu një ka- do të me- llogaritje, të është- lutem. është jashtë dikush më duket. Jo, s'është. Unë e lash jashtë. Tamam. Hajde tash shkojmë tutje. Unë e kur jam kon Fal. publik jashtë, në momentin kur ju ka ardhur koha e nominimeve të lojtarëve, unë që ato kum kop se çfarë kapaciteti kanë. Bravo. Po ta, po që kjo nuk ka penalizim? Sa studion ti lojën? A ne, pse, këtë sa pas në thonë përgjigjes ma Po, dytëra? po, nga, ti veç e pe ki pak problem mënyrën e të shprehurit, e s'po ki shumë ëm, fjalor. Po ta, e se kuptove, qysh s'po ki fjalor? Jo, se tani tani Jo, dytën e e- herës ta më duket me naj që unë kur nominoj jam që aty i dobt çto diçka. Hani po qyra, Hajde, ti tash, kuptove. tash. Jo, jo, ti këtë pyetje përgjigjes Lutem, ti Nëse kuptove. loja jote e vetme është manipulimi, atë kam vetë ty me diçka? Shumë gabim se ti ke lojë, ti je njeri shumë je guximtar, si unë, guximtar, edhe ma shumë besa. Tash, ku do me pranu që je fanzi të Shpërsheshi? A unë e kum qitë emrin të Shpërsheshi. Shumë gabim. Je i mençëm për Je, je, je duke qëndruar afër Benitës. Çka të presim nga ajo afërsia juaj? Shumë gabim, pse i pse ki kaq mllef e inat për mu dhe pse nuk të shkon asnjë dita pa fol për mu dhe pse nuk s- unë s'merrna me ty. Do të thënë pyetje pa lidhje. Unë e kam A mos kam lanë unë asnjë pyetje. Që ato fjalë se ti kam thonë ditën? Ha? Ti shumë shkurt edhe shumë mirë. Po shka ki, edhe, thash, edhe gom, tri herë thash. Pavarësisht sa shumë më ka nervozu, si pas performancës, normal, duhet ky me nejtë jo, e, ama me ndryshu lojën, ti s'guxon më me ofendu e sene, të kallzon drejt se sharron edhe ma shumë. Apo më dëgjon apo Apo me dhonë, ki dhonë ma shumë si kushtrimi, edhe duhet mi do senet, ti ki Jo, bo si për mu ma kushtrimi. shumë si kushtrimi për mu. Si kushtrimi, po kom Jo, dhënë jo, 90% ma a do me të shumë. kallzu tash ti? Jo, jo. Tash ti iden idioti me thonë unë ky kam qef me dal ky e jo kushtrimi, se ti ki dhon, ti më ki ndihmu mu shumë ma shumë, pavarësisht se Napoleoni që ne, si kushtrimi. Kushtrimi përveç se kena pi cigare, kena bë hajgare 2-3 herë, prej E të kuptu? Po. E që ta ta vlerësoj. A por se ço rrezik, ço rrezik se s'po- tash o krejt jena rrezik. E atë pëlqeva e, Benit, seriozisht. A i dhash krejt përgjigjet mirë? Që hajde me po. A i dhash krejt Po hajde me po. Shep mirë. Nice, super. Seriozisht, a kuptoj që krejt? Po, more, hajgare. A shka po thos për din mi sjell fjalët. Lebri hiq mo. Që a thujnë ata? Bere be vish pak? Unë të thash, unë kam qef ti me nejt për pas performancës. O, kryemadh. O, rregull është. Ka dush ma kompliment më të madh. Po, po, rregull. A dosh të me thonë ti ylla? Se duhet mi do sene, ti më kini mu ma shumë. Na, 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 E të idioti me thonë ti s'ki qef, ajo është... A ti që i bjene, më ta ngurë thike, po nuk e meriton. Por, lojën duhet me ndryshu ti. Unë e di ç'a bëj. Edhe hiq ma, veç, chill. chill. Pyetjen ma ka qitë kjo katastrofë, se kuptojsha, a ke ba pe pelqime, dy pelqime. Ja, kjo është shumë e meqë. Pa pelqimet e pelqimet, pelqimet ma kanë kallzu karakterin e tina. Se o lutari fort. Jetu i ke që ndër afër Benitës, çka presim nga kjo afërsi, Ludo? Ludo! Ani ajo farë pyetje, kallzomi 5 superfuqishka i ki. Alba, 5 superfuqi. E din publika çfarë superfuqi. Jam të e vrej që jam ul diku. Qysha Alba, kallzomi 5 superfuqi. Po e din publika çfarë superfuqi kena. Wala, para se më përgjigj, dush me menu pak ma shumë. Po. Me menu, me kriju një mendim në trutonin, Po, jam një mëshu, si që mëshosh. me dhonë një përgjigje, me lanë me kuptu ma shumë, se ti realisht nështë e ke mendimin, po nuk e shpreh tamam sepse gutesh. Po sigurisht po. Edhe po je shumë i emocionuar. Je shumë herët mërë. Pyetjen ma të zoshme ma ka qitë kjo, tjerët janë konë. Jo, të kom qitë Po dha shumë pyetje. pyetje. Tepër të lehta, sinqerisht. Jo, Kuptova nuk se kam pyetje shumë të cili pi treve o mas, mas rreziki, e unë, unë e besoj se mas pakti. I rreziku. Janë kanë pyetje të bukura, do ka janë kanë me mendime, do janë kanë provokime. Alba dash kishin me nxjerr diçka, kishin se se e ka çdo herë zamot me nxjerr kishin diçka për me përdor kundra teje. Pyetjet janë kanë të mia dhe jo, që hygi janë kanë perfekt. Lab, po ti? Ti shka mësove? Më fal. me këtë këto pyetje? Më fal dhe një. Unë mësova që Hajde presim, s'folim asgjë pa arti. Po që për shembull, Lab, unë me paskan si ti çka kisha prit Ludon. I kisha thonë për shembull. Labi është ai që është dhe nuk ndryshon kurrë. Pse më ke përdor si kontroll? Ti mund të jepje përgjigje pak më efikase. Çfarë bën efikase? Në kuptime më më të qarta, më më konkrete, se më shumë sikur i bie rrotull se sa Po sikur Po të ishe më më konciz, si ta them, më Po reflektoj shumë në çdo sen në hygje, e kam reflektu vetën, se a e thash, thash, Albës ja kam kthy shpinën, sepse unë labile, vepron sipas emocioneve, ditë për ditë ndryshon edhe këtina, edhe më ka u besimi. Mm. Shka një, sa një konkrete për ty? A, po flet vetëm, po flas në përgjithësi, nuk po flas vetëm të... Aha, jo, jo. Jo, jo, po flas në përgjithësi, në përgjigjet e tua, në të gjitha pyetjeve. Ka me dalë, po shka me nej. Ka qenë shumë interesant që të mi balën e tarnë. Thom sinqerisht ja u kam marrë lakmi. Sa interesant si boksi. Se qyre, e, është... është, e di ça hapësire është që të kesh mundësi të dëgjosh vetëm ti, edhe tjerët të dëgjojnë? është Unë kam shiju në ekstrem Unë për shembull me pas ken në vend juve të treve. Në ekstrem. Mas pari për shembull një pyetje që nuk e shoh që vlen në kuadër të lojës ose që nuk është diçka të kisha thonë a je i aftë me pyet diçka ma me ma shumë rëndësi apo do me të kalojmë te tjetri. Pa, në fakt ishin ca pyetje pa lidhje. Ë Tash për shembull penalizu, çka të ka penalizu në qoftë se dal nesër? Ideja është ti bën një analizë të lojës tënde dhe mendon që situatë që për shembull ty ka pas kam dal. Po. Tani ç'a mund të ketë penalizuar mua? Ç'a kam bërë gabim unë deri tani? Përveç nashta përveç nashta te Arusha jote. Për tjetër s'kisha pa penalizim vetveten. Unë te vetja, të vetmen gjë që kam pa si penalizim deri në farë pike ka qenë Penalizu? Unë? Dy muaj se ke nejt ma chill. Po, nuk kam nuk kam bërë se kam shit veten, po. Kam qenë më e qetë. Nesër del. Realist, mos Lab, nëse ti ki lek, qysh ki thonë, nuk del. Ti? Për me këshy performancën... Unë te kjo pjesa e lekve nuk kam besim, sepse njerëz me lek edhe miq kemi të gjithë. Por, me thënë të drejtën, jam e dyzuar midis teje dhe Kushtrimit. Unë realisht e shoh me përqi... Më fal, më fal, më fal, fal. Që të them del Kushtrimi ose del ti, nuk mund ta them. Në më tani jeni sigurt te Ludo, a? Hmm? Po, te Ludo jam e sigurt. Po, po, edhe ti je sigurt te Ludo. Jo, unë e shoh, ta them me përqindje, shoh për shembull Ludon 45%, 35% edhe 30% ty e Kushtrimin, po nuk e di cili. Me këshy, si që tha Ludo, performancen, nëse dikush, varet qysh vendos edhe publiku, në bazë çka voton. Do me thënë ti shef 45% Ludon të rrezikuar? Të shpëtum. Ah, okej. Do me thënë, po. prapa ty ishim. Po. Do me thënë se me përqindje. Po jo me një përqindje jo, tepër të madhe qysh mendon Ludo. Këtu edhe këta të dy janë këtu. Po them, nga këta të tre, Ludon e quaj të po. shpëtuar, pastaj këta dy janë... Bro, sa të s'dina. Jo, jo, po unë po them të këshyr performancën... Jo, asnjëherë nuk i dihet, se surpriza ka pasur. Loj. Sa herë kemi menduar ne që del... Nëse ndarë kuptohen ma shumë se. Labi, Labi Noti, edhe s'ka dalë. Jo, jo. Labi ky, apo po. Kemi menduar 2-3 herë që do dilte edhe kanë dalë tjerë njerëz, s'ka të bëj fare. Jo, me Labi Noti ka dalë njerëz ma i votum se Kushtrimi? Hm? Tash nëse janë ato sipas ti që po thu... Ama që Labi... Për mendimin tim, unë gjithmonë kam besuar dhe mendoj logjikisht dy të fundit në publik kanë të njëjtin impakt. Okej. Nuk është një këtu lart e një këtu poshtë, se nuk ka emocion. Ta kam shpjegu disa herë. Ama prapë se prapë s'mundna me thonë që Labi për shembull nuk ka, se realisht televotimi i Po fundit që kemi pas për tre të preferumit, Me të tre të ma tonin, pak të preferumit, me ky a tonin. ken bashkë me Lundrimin edhe Elionën. Me tonin, një sekond, me ton, kur ka dalë ky i fundit me tonin, që A, kanë po, po. ndenjur aty aty, Ky ka qenë atë periudhën kur kishte fillu bënte rolet e Tonit. Po. Edhe kaloi në humorist. Po. Që aty po thot ka humbë shumë kjo. Unë po them aty ka humbur shumë. O, ti ka qenë dy javë Te loja vet. Ky po të vazhdonte, pavarësisht se nuk e aprovoj lojën e tij, nuk e aprovoj fare. Ama loja agresive është loja e lobit, po, po pra, atë lojë nuk është lobi, sipas meje. Po të vazhdonte me atë, ndërkohë ky ktheu komplet dhe u bë një njeri shumë i dashur, shumë i qeshur, humorist, ha ha, hi hi, vishu. Ama Çka ke pyetja jote? Ama Ygert. Hmm? Çka ke pyetja jote? Lodra e Londrimit që është Aurora, më do këtë pyetje shumë kote. Ashtu e ka parë ajo, më dha. Qa? Po e kam Ti e shet ndryshe, ajo e shet ndryshe. Çka po, çka pyetje, pyetje që ti? Për ty. Për krejt, po. Për ty, a e mendon që je një lojtar i fortë dhe strateg kur nuk bën dot lojë vetëm, por gjithmonë kërkon një aleat? Po, atëherë çka thash, thash këtu ka kokë qaq të fortë se këtu të vynë aleata, por në të ardhmen normal se vet. Se... Jo, në të ardhmen vet nuk e the. Nuk e vet, jo vet, po, thash, më fal, unë e thash kështu. Se ka shumë kokë forta këtu shumë zor është me kalu vet. Pra, pra. Pyetje përgjigje e dobët që kjo? Mu me dy gjëra që më kanë ardhur këtu, qysh i kishte Se nuk kam problem. Ha, qysh i kishte Dëgjo. Në momentin që ti je strateg, strateg e di çfarë do të thotë? Strateg është që ti të ndërtosh një strategji që të arrish aty ku do ti. Çashtu, atë të vinë lojtar. Po, patjetër. Po, lojtarët jo që ta kuptojnë që i shfrytëzon. Ti je shumë i lexueshëm në aleatin që zgjedh të radhës. Mendon ti? S'besoj. Sepse kjo dhe Alba mu më kanë bo shumë nazgjo. Si? Kjo dhe Alba më kanë bo nazgjo shumë. Si nazgjo? Nazgjo si... Më kanë nënvlerësu kjo dhe Alba në lojë. Nuk po them... Ore, unë po them... Sidomos te ki çu po- Albën qill, po mu më ki majtë. Jo, jo. Ç'lidhje ka Alba dhe Labi këtu? Unë po të them, strateg do të thotë që ti ta zgjedhësh aleatin, po t'ja lëvizësh fijet siç do ti pa e kuptuar ai. Se po u bëm, ajde bëjmë ne të dy, bëjmë një po. strategji. Unë e di që ti po më përdor për momentin, po themi, po. ose tjetrin, tje, pastaj tjetrin, pastaj tjetrin. Ky është strateg për mua. Nuk e në rregull pyetja. Pra që ti nuk e ai tjetri nuk e kupton si po i lëviz po, fijet ti. Ajde tash pyetjen tjetër. Ko ti duket se si po i lëviz Okej, po pyetjen se ma pyet me qiti e mrama Nita tha penalizu. Unë jam dakord se nashta do nominime shka i kam bo, Kjo është ndoshta një votë e jotja mund të ketë ndryshuar, po themi efektin e nominimit që kanë dalë disa njerëz, ndërkohë që mund të ishte dikush jo dhe dikush tjetër po. Aty unë e shoh dobësi të madhe po, tona. Okej, mund nominimet, se kur si nuk e di çfarë nominimesh. Nominimet kur si kam në mendu. Nuk di çfarë të them. Nominimet i mendoj çat moment. Çata pse e kuptoj pse pse po bëj. Se qyre. Ti je dakord, do këtë ke thonë as dikush se nominimet janë shumë të rëndësishme. Po, janë strategjik, patjetër. A traçe. Që aty unë kam kam dështu të sot. Me nominime kam bërë shumë gabime. Ti Labi si unë kam qenë shumë i dobët. Shumë mirë. Të doli fjala ime. Për çka? Më duket se s'e ka kuptu fare. Jo, bre, mos tani, jam, unë jam rregull. Brother, unë jam rregull. Unë jam e kënaqur deri. A të doli fjala ime po të pyes? Nuk e du mu, unë unë më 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 agresivitet unë s'di me bë. Ora, a të doli fjala ime? Për. Aha. Po e kuptova. Amo të betona se diçka ndryshe s'besoj se kisha lujt ja kisha nisë edhe për fillimit. Por veç qëtu, edhe nashta që aty më marush po pak... Po ti vetë ke thuar që unë kam mësu, kam mësu, kam mësu, si s'pas... Po kam mësu dhe për te, po shka kam me ndryshu? Shka me ndryshu? Kur qato sene shka i kam bo, besoj se janë konë rregull. Si me në nënvedije, si në vedije. Si na i dim si ma ki dhonë ti, si na jasen, ajo në besoj se ka pru sot ku jam këtu, të shka me ndryshu, hajde. Si pas te, hajde, shka me ndryshu. Nashta, edhe si na prish, na konë një farë, do me thonë, tash ti na nreq, nashta të bashkojna bashk, do me thonë, këtë ka arë si pas energjie, si pas lojës, si pas... Ta kam thënë unë, me mua bashkëpunon nëse përfitojmë të dyjët, përfitosh vetëm ti, Qashtu, a mos, hajde ka thënë ti shka, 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 po shka s'ke përfitu ti, bara jena. Ti ke përfitu. Po bara jena, ku jam unë më nalë si ti? Po shka jam unë më shumë si ti këtu? Unë nuk thash je më nalë se unë, po nga ato që unë të kam sugjeruar, ke përfitu po ti, jo. Po në rregull, amo po të thamë edhe njëherë. Ta shka me ndryshu, pra? I na prish, i na nreq, qështu energjia lojës? Bigo qështu, si jeta. Por, me më pyet drejt se shka kishe ndryshu, pasha zotën, s'di. S'ka punë me mena matësi, s'di shka me ndryshu. Nuk di shka. E pyetja Albës 5, 5, 5, kalzoj Alba ka na ka dhënë pyetje më të fortë. Alba, më të fortë. Unë mendoj që po. Po çfarë ke pyetje e fortë ajo bre? Karakter. Albës ishte sa me kalu radhën. Alba ka zë pyetje për m'ja çu kontra vlerësimin vetvetën se se ka. Karakter, strateg. Para, para, parashikoj lojën, dhe shka ki tjetër sen me thonë, s'di që të shumë. Aj, qa pytje mira jep. Ma të mirë në pytje kanë qitë, dre me thonë. Kjo ka qitë një pytje shumë të mirë, edhe kjo ka qitë pytjen e mirë. Lodrimi, Klod. Besoj se e kuptuat nivelin e pyetjeve. Duke nis nga unë, Diti dhe Nita, jua kemi bërë tre super pyetje psikologjike, logjike, bazuar vetëm te ju dhe nuk e shfrytëzuam situatën për tonën personale. Vetëm ju aty e kishit opsionin, mundësinë të dëshmonit se si është logjika juaj, për vlerësimin tuaj, për logjikën po. tuaj, edhe se si publiku ju shef juve, dhe si arrini ju të kuptoni ku i keni gabime dhe ku s'i keni gabimet, që të dini ku keni gabime për të zhvilluar veten dhe ku i keni anët e forta që ta fokusoni veten te anët e forta, të përmirësoni gabimet dhe të jepni fuqi anëve të mira. Po ju te tre pyetjet tona psikologjike, sikur e rrëzuat komplet nivelin e përgjigjes dhe realisht na keni zhgënjy të treve, edhe mu, edhe Nitën, edhe Ditin. Jo, Ditët të përgjigjeshit te pyetjet personale që ju sulmuan dhe nuk ditët të përgjigjeshit te tre pyetje që kishit super opsion të dëshmoni karakterin, inteligjencën, intelektualitetin tuaj. Po ta mëshoj dhe ti kushtrimi, tha unë e vlerësoj vetën, tha me krahase me ty. Çka po dush më shumë? Po ta mëshoj. Përgjigjet ishin shumë bazike, nuk ishte diçka të menduar mirë. Hajde, shka me përgjigj? Po nuk e di Alba për ju, duhet ta dini ju për veten tuaj. Kur të më vijë radha do jap përgjigje. Aj, zot, hajde mos tani për mu, hajde. Vazhdo lojën tonë. Mos e janë tu ek ato taulina, ej, goce. E ka mbaru vllai i madh? Shumë ki qef më konë vëmendje. Kujdes mikrofonin. Ej, do na i hapin këto perder. Unë thash, unë Diti Nita dhe duhet na vlerësoni të treve, se jemi tregu tre lojtarë shumë të fort në atë tavolinë. Me pyetje logjike, psikologjike për ju. Jo për çështje Po shka thash, e vlerësoj vete karakter strateg, shka po dush mo? Vetë besim, shka po dush mo? Ishe shumë i përgjithshëm. Au, shka dashte? Gjërat që i ke thënë vazhdimisht. Po që ato shka i kam, shka din këtë publika? Guximtar, karakter të fort, strateg, shka po dush mo me dit? Me fliturua, me flituru s'di. Shto ti thash? Shka dashte me... me... Po shka po thot kjo, unë ja thash, karakter, guximtar, strateg, shka po ki mo? Labi përgjigji 5 veçoritë se çfarë din bëje me punë të shtëpisë. Ndërkohë që i bën për protagonizëm. Diti ves për Ani bese jo, pasi knat, gjenia, bravo, bravo. Kur ti qenin? Po. Po jo, po marrë këse. Alba, aleluja. Ma lenë diçka. Po, unë ta kallzova përgjigjen teme. Përveç nominime, nuk besoj se ka bo diçka se më penalizon. Po, po, edhe nashta... Si rrafsh i keni dhonë përgjigjet, nuk i keni dhonë përgjigjet deep. A ki thonë ti, a kush ka thonë, po, pra. se nominimet janë shumë të rëndësishme. Unë e kam thënë. E unë po tham se nominimet i kam bo gjithmonë shumë shpejt. E kuptu, a e diskutu, okay, thash po në rregull, është edhe qajo quët. Po, unë jam tu folë në përgjithësi, se qysh jeni përgjigj, jeni përgjigj, shkel e shko. E shka me përgjigj, hajde. Në bazë të përgjigjeve ju treguat të tre që nuk është se dini realisht me vlerësu vetveten. A, te vlerëson veten shumë. Juve duke u marrë vazhdimisht me të tjerët, me botën, keni harruar të gjeni botën brenda vetes. A, te, ha? Fort atë pja fut. Fort budove. O, zot, o, zot. Qa, bravo, shtash Nita. Për e të parë, Nita. Bravo. Love you. Oh. Me botën brenda jush. A do të të pëlqyn? Që thuj nuk, nuk e kanë psiqiken shumë të zhvilluar, që është të më po, pra, botën brenda se Ta du të tregoj strategun për të njoft tjerët, ndërkohë që s'njofin vetveten. Po, zot. Qa zemrën nuk sa. Unë me dua se do duesh sa fort e theti, fort kët. Kjo është komplet budallë. Eliona. Moj shumë. Shumë të pritshëm. Unë po e shifja do më vlerësonte. Vëllë budalli si e papa ti. Me mujt një herë, veç me, me reflektu vetën një dit, film i sonë. Po, zot, o zot, e banën, e kanë smu hygin, e kanë smu në krye, një se hygin se smu. Jo, jo, unë që parë kam shiju një super Alba. Çfarë kuptimi? Me kushtrimin dhe me Aurorën. O, më qasi, qasi momente kjo për po. po me mu. Po nuk e di ça jeni tu i bo, për me... S'pranojnë këta sinqeritetin tim. Po, kur kjo nuk mendon për lojën, shyqyr si ishte ai çaji, si e kishte emrin? Manati. Po, Manati, shyqyr zoti që ishte ajo reklama Manati, dhe duhet ishte e qetë, dhe duhet mendonte për lojën, A doni edhe... dikush... A doni dikush... Kamera. Çajin Manati, na ule mër dikun në të Manati. Fort. Boll koti ja ke fut. Une po e shifja kështu, edhe po më bësh e qefi, pa le qa do vlerësimi do më jape Nita mua. Kot ja Mos u mërzit, del çka del. Po dhe s'të Po më dolla? Kështu. Qa jo ke? Po pra, s'din me vlerësu veten. Jo, globit. Shumë mirë qështu. Jo, këta janë unë... Po me bioenergji e ke parasysh ti. Moj zemër si ka kuptu gjysën e pyetjes. Këta fare. Sa të dobët janë tregu. Po Dhe nuk ditën t'japin goditje, bam, bam, bam. Paktën, ja ku u dallua që Sidomos Ludo nuk është strateg fare. Nuk diti me dhënë goditje. Se darka e nominimev, edhe pse buhen pyetjet e përgjigjet. Dhe me thonë, po ta jep vllai i madh, së bashku me publikun edhe një shansë të fundit me po ti kush je, çka je. Këta zgjedhin që të natë të fundit, që kanë shansën e fundit, mi më shu kështu. Kot, një fshes për të fshi podin. Një joker aty. Vetëm një flladi bën. Nga frënera. E thënë e vlerësojnë. Ja bashkë me Ygertën e them, nga frënera. U bllokuan këta, se nuk i prisnin pyetjet tona në atë lloj forme. Ma, ma fort në artukullim, këtë në rregull, ma rushën këtë në rregull. Do me thonë, kur ti me mu, fund ditën, zë beson se unë s'ta ngulli thikën, së për këta. Se unë ku të thamë, thamë nërësi. Jo, atë e di. Edhe, atë se marrë seriozisht. Ku, për kanë? Për kanë? Për kanë vetë? Për kanë vetë? Kushtrimi pati batutat forta, ju a bëri 5-0 të dyve. Po. po. Se që vesa i thash Albës, Vllai i madh dhe publiku, për po. që kjo darka e nominimeve, mhm. gjithmonë është shansi i fundit i lojtarit. Po, pra se... Edhe kur ti, kur ti zgjidh, që ato, mi dhonë, mi dhonë përgjigjet... Pse përgjigjet e mija, keq janë konë? Si një përgjigjet e mija, keq janë konë podin këtu. Keq janë konë përgjigjet e mija? Shumë janë. Ke pas, ke pas, ke pas. Ato i thash dhe unë, i kishte kështu si, si kur sa me kalu po. radhën. Hajt kalon te tjetri. Nga dha, të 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 na erdi gjumi. Treguan disrespekt për darkën. Hajde, të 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 një gabim. Ose jo, Ju ju arket se e qova këta në qiell, që jo arket. A je më normal, mu më vjen keq që dikush shkon në qiell, a je më qaj të fund, Ai, janë jo në ju trunin. Jo, ajo mendimi yt. U, ça ke thonë? Të vari nga kjo. Kisha qënë, e disa do doja t'isha unë në mesin atyre. E, regar që ti të une për... Po, pra, edhe Ludoja shumë emocional. Po, ajo thot tjetër. Nga egoja. Ka shumë inat ky kur i kundërvihesh me argumente që ja përplas të vërteta në sy Ludos. Ça e kërkove të rri me ty? Për ça? A është dera te unë diçka? Edhe Ludo është me hënë. Për të njëjtën gjë të kërkon falje, pastaj me të njëjtën gjë të sulmon prap. Ka paqëndrueshmëri karakteriale totale Ludo. Që na vesh filan të se si të glat, po glacojnë ka po sillen. Allah s'ko faj. Amë hygi. Mm. S'ko faj. Performancë kritikon mas shumë ti. Qëto jeta. Kritik ti gjithmonë kipi njerëzve se... E di sa do doja të isha unë në mesin e këtyre aty në tavolinë. Unë s'e di pse s'më nominojnë këta më mua. Alo, i shumë jashtë. A, valla shumë. Po ti je nominime ti frigohesh mas shumë ti. Nominime ti frikohesh, ani ma vetë i tre. Unë ndihem ofenduar që s'më nominuan, ky thot ti i frikësohesh nominimeve më shumë. A i frikësohet nominimeve? Ma prishën rekordin Guinness. Jo, sepse është aq... A po me universin, kur të lidhet me universin. Jo, rekord... Moj më prishën rekordin. Biga, biga, kështu në përgjithësi. 11 nominime kam, kam. Kisha bo t'paktën 15. E baste e kush është? Baste e kush është? Alba, baste e kush është? Une, edhe një nominim të kaloj ty. Boll kot, ja ke po. Sa momenti po. Ti mu kum shemu. Pa qëndrueshmëri karakteriale totale. Allah, për... Pa... Ti, ti ku të shef, ti me pyt mu, Ludo ku më shef mu ti. Po që më intereson se ku më shef ti? Po e Më intereson ku më shef publiku. Për këto që thoni ju këtu, as më ha fare. O, vllavi jem, këta kujtojnë, këtu mrena, se si Kushtrimi, mos me bo dy muj kursen mu vesh këtu të darka në mënime, mi dho do pyte me kalu bigun. Këta ondra shojnë. Big jo është në maraton. Pra, tjetër gjë, mua realisht, do mendimi një banori këtu, nuk më intereson se ku më shef, më shef tani, më shef po pastaj, më shef finale. Big jo është në maraton, nuk ka veç sot. Jemi të barabartë njësoj, publiku ku më shef, atë po e dëshpron ka njëherë ti sa s'ka ma. Ani? Po që... Aj, këta kujtojnë Kushtrimi dy muj me flet, me bo shtu një, një bramje të mirë, mu vesh mirë, e kaloj. Jo, brezem, se njerëzit qenë po dalë. Ani, do të mu që herët, se Kushtrimi se sa si labe, me thonë drejtën. Po. Me shoh kush quhet ma herët. Jo. Po. Po mos kujtoni jo se pa performancë, gjinja nuk i shojnë. Se gjinja flajnë. Anan. Po unë e di se unë e kam përcjell bigun. Rreti një javë të shtri, qëto s'ka të shkujnë për ty e për mu. Trim, rri. Unë e ti shtu, shkujnë ja 3-4 ditë e shef shka të bëmë. Ja, përgatisë me këti kolaqin, ja, përsti. U, a. Kismet. Ti marrë vezët se deshte diti vezë. Po, vish do të me shku me marrë se s'kam. Ti Hygerta do vezë se dita s'deshte. Ti ke cigare, Alba? Po, kam. E shoh këta shumë me vetën. Mm. A s'të që që? Ah, super. Ama shumë kanë gjelosi. Ram. Ka të dhe nga folë nëse në keq. A jam kun top. Në vaj keq sa. Të kallzaj. Po, s'ka është topa. Top ke, më përgjigjeve tua me vetëbesim. A një shka do është të Qyre, sa një kryesore me thonë me vetëbesim. Ti të tonat me vetëbesim. E që e kryesore? Të tonat, bla, bam, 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 ju ke qepu. Qa është? Su menoj që aty, por tamon. Ke anë me shef Benita në finale. Bravo, e pse po kallzohesh xheloze? Xheloze! Po pse Ludo e vendos? Ja, ja. Që të bëjmë xheloze? Ja, ja, që. Ja, ja, A po fol me drejt. Nga pak, e pse ti për merë Si pas performancës, edhe se ka dhonë, e meriton ma shumë si do do. E Po di parë qa, finale. e di Po qa drejt. më bën Ja, ja, përshtypje veç mua bën ki. që gjithë flasin në vetën e tretë. Aha, Qysh po menon? Nuk thonë unë, po Ej, pyetjen e qiti. Gerta? Jo, jo, ama pyetjen e qiti. sikur është një person tjetër, jo si... Pyetjen e qiti Kushtrimi për Benitën. Jo unë. Tha, Mi pra mirë. Jo, me edhe kjo bëri. tha pak Bëri, buk bëri, neve. po nuk e mban mend. ka sap ju pagun eh, Alba për me ngu 3-4 orë, jo dyja. Sa keni pagesën? Tani, se unë jam zbathur. Qyre, qyre. Mos tani, bre. Lutën e kitë fort. Sa thash, karakter, bam, që bam, nuk dorëzona pi fillimit të na. A nive shka tash për... Ku edhe Ardit, pa me në masis, dish kam penalizon mu për me do nesër. A je me një madhe dhe jashtë, si mrena. Ej, bablok, hajt kallzo drejt. Gjoma ti Dëgjo, mund... a, n- edhe une nuk e di, po me qenë se nuk kishim drejt për ndërhyrje, e në këto hipoteza unë jam shumë i fort, po s'kishim drejt. Po hajt të kallzom, shka Se për... me një madh, i pari që ta kisha thonë, i shkon vllachkoja jat. E kisha vrejt e të kisha thonë, bjerë për toke. Ashtu, a me në mas jam. Se vet, a di kur si edhe A mos gjeni jam, natë. a mos jam. Jo, në momente caktume, ti, je, e, ti i ke tregu të arriturat tuja, e ndoshta dikush i ka marrë sikur po tregon, po tregon me një madhësi, me dhe me kune jom, dikush i u sjeni kërkushi. Qashtu e kanë marrë. Kanë marrë. Mbas qasaj, qashtu e meno e analizova. Se, në, apo më pyet mu, Zotin e kom dëshmitar. As për një moment, për ditës që ke i deri sot, unë s'të kom pa... Bile për kundra, zit kom thonë, sa më... Unë ta kom thonë të lavanderia e mi konë. Sa modest je, a ku, ku ke shku? Jo, a marrë me në muhabetin, që, që tash kam me t'i kujtu. Kur thash, njerëzit që kanë arritjet mëdhaja, njëjtë për nga natyra janë shumë modest, Modest, po. se flasin veprat. Jo llafet. Amo po, ata të falenderoj, po një Pa, pyetje ta po. kom thonë po. te lavanderia. Po Ta kom pyetjen e thonë. dytë, hajde ti kallzom ti se shumë ki përcjell mu shka më pasa penalizu mu me thonën e mu. Nuk e di, besom, u munova, Pasha Zotin se u di. munova me e mendova, u lodha, u lodha, ai A- gjë, pak a- a shumë nalt poshtë, se cili prej neve diçka, sigurisht që ka me na pena- penalizu, na ilshim, që ta bona na ilshim, diçka që n- ka hik pi Qashtu. dore, se. U nala me menu... Të te Arditi, muj me thonë, me gjithë plot zemër, se sa kapacitet ka, sa dije ka, se ka shfrytzu nashta qysh u dosht, mundet me penalizu. Mm. Edhe këta ki, po. këta kam thonë edhe sot. Po. E ki. Po. Ajo, ajo, unë kam drejt me thonë, se o fakt. Ama unë, unë ato gjithmonë e kom marrë si, si, si jo. kujdes, si respekt, se ti do me thonë ma din vlera. Shumë. Por, ta kisha unë tash me kitë guxim e karakter tonë, do me thonë këta tonën, a di që që kisha nxjerrë këta si piuna, ditë për ditë kanë një, kështu, pim, pam, po. pam, pam. E vërtet. A je dakord? Qysh, qysh mundesh mi hik një të vërtete? Amo, do sene, normal se... Shkaj të mërzit, Lab. Jo, më që më mërzit e budalla. O, e thash mirë, thash unë kam qef kjo me nejt. Ha mo rrezik isha. Po. Moj, e di sa e lehtë është marrësh ilaçet ja fusësh tjetrit këtu, pjatë. E kam mendu njëherë si mund të funksionoj, jo se dua ta bëj. Merr ilaçe për vete, shembull, për ndonjë sëmundje, e bën sikur je e smur, e merr ilaçin për ndonjë x sëmundje, futesh në tualet, e përzitësh shisha me ujë, pastaj atë shishe me ujë e fut te tenxherja në gjë. Shuj mos nin, mos nin kush çaj të fol. Kujdes, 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 mikrofonin. Unë s'jam budalle ta bëj. As me menu, as me po thonë nuk bën. As mos fare, zero. As mos e meno. Fa... Na ne kur të kemi pjatat edhe shishet e ujit i kontrollojmë. A ka gjo mrena apo jo? Ku është problemi se tani po u smur ndonjëri do thojnë direkt e Alba ja boni. Bile, bile. Alba jam pasqyrë e energjisë njerëzve. Po tani e ke fiks. Mm. Një pyetje. Çuni, çipi, çipi, çapi. Ça e ka çapi, çunin e çipin? A janë një sot? Sa bëjnë 94, Alba? 88. Ja, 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 ja. O idioti im sa të dua unë ty.